Edhe në fakt nuk fola pas asaj auzione. Pikërisht. Dhe të mi thash, ej, se po thu mu ka afru, se po del, po më qëtë keq ashtu se i bjen që unë të ku ma afru, po pra për shëpër. Se po të thush tjetrit, mu ka afru, i bjen që unë të ku ma afru për na i s'kem loje. Po pra. Unë të ku ma afru për asë një qëllim, se s'kom asë një interes me ty, përveç që të ku mbroj. Me që ndjesh e vetëm, dhe po ndjesh e munjanuar e gjithë shpia. E vetëm, për të mirë, dhe nuk ja përmendi ato, që së më interesën. Dhe gjithë shpia ka qenë kunder meje. Dhe gjithë shpia ka qenë kunder meje, kur jo mundu me, edhe në momentin kur ku më ndoftu për... A të dollën fjallët e mija? Kaq. Po, nuk e kuptova, po me ty, ullo, që të soqë, vështë pëse ka fillu me ty, vështë të diqë, pëse ka fillu me ty? Shiko, tani, se nuk i them do të gjitha gjyrat, që kam në kokë. Okej, kam sa gjyra në kokë. Mua nuk më ka qenë, nuk më ka. Nuk e di. Nuk e di. Nuk e di sepse ajo nuk do që... Pas shoqërisë që e ku ma afru, po thëllash. Po. Më ka sulmuar. Ti di se sa unë... Se njëve edhe jashtë që po të thotë, po për respektin... Po, për respektin tëndë nuk është normale. Unë, shoqen e shokut, e respektoj më shumë se sa shokun tim, sepse është dy herë. Po dhe sepse... E kupton? Është dy herë... është dy herë zgjedhja ti, përmendim. Kështë fatë gjisa gjelozë, i thash nuk duhet. Po, kjo gjelozia. Unë për qëfar nuk flasë, sepse i thash ti duhet të më kërkosh pikë spari falje, që ke kishë ndërpërtuar gjithë situatën në trurin tëndë. Unë gjelozë nuk jam asë për ty, asë për një qimë Francesca si ty. Dhe ti e di shumë mirë të që. Por, forma prepotente, e si e lisaj, ndaj teje... Ndaj teje. Po si duket, që të themon, kjo është një form tjetër e të sielurit, si që sot Lediona, Eriola dhe Juli, në formën e tyre, kjo po e manifeston atë mos dëshirën për të në parën e bashk, për të përdorur ty për ndo një skem të sajën, në kupton? Atë skemat e vogla, me ndimet e vogla që Francesca mund të ketë. Me dashunin, matë ma dhe se këmë po të buajtur. Unë e di meriton se si. Dhe këmë afru për mendim, dhe mbrova në prajnë barë, mosë nëse është grua, është nanë, është këto. Por meriton, nuk janë, njërësit janë këta që janë. Kaq, janë këta që janë. Dhe vazhdoj nuk flasë me dyre, është dhe gjëmë. Që të sohë? Janë këta që janë. Kupton? Shumë gabim. Dhe asë një nga ne, nuk do të arrinë të kur dheri në këtë pikë. Asë të përdriste fjallët, asë të përthyën të qëlimin. Po pse i në tim këtë mes shëqnisë se kuptova unë e tash, kur unë e këmë veç me ata mua abete. Sepse u përdora unë. Po pse të futën ty? Se kur ajo ishte me smeja dhe sajë. A u përdora unë nga ajo? Unë jam përdora nga ajo që në momentin që Rinori ka qenë akoma në këtë shpi. Po e vërtet. Kaq. Po thamë për momentin, zame, pëse të përfshiti ty. Se nuk duhet të nervozohem. Pëse të përfshiti ty. Më përfshiu sepse ajo ashu jam t'i posëru në trurin e saj. Se zvazhdo me pas ma betin me shokun e vek. Ajo ka ardhur nga jashtë. Ti tu kisha lut. Jo meriton unë duhet t'alë shoshurin, kaq. Jo. Smera me këtë qështje se zdua shumar me këtë qështje dhe forma, por natyrisht që ku të fletë duhet diskutuar sepse do doja me ditë reagimin pëse e bërë i kështu. E bërë i kështu? Jëmë kur e shtarë me ditë. Nuk e di meritum se e bërë i. Në momentin që mua më hidhet helm në fityr dhe më shfaqen dëshirat të tjela si unë nuk duha që ti të jesh tu, nuk duha ti të kthesh, a unë kur hyra, po e shikoja. Dhe gjithë kohën, ajo përfitoj nga një moment duke bërë, në më dhenë, ajo, unë për e prisja nga momentin moment që ajo do qante. Sa ajo nuk do të që unë të vija. Shumë keqë, që disa njerë që i afrojnë, a? Ta kishë përdorin. Ta kishë përdorin. Në këtë mënyrë. Ma e kishë.